Më fal. Neve kemi sot në burg njerëz që kanë ngacmuar të mitur dhe janë për pedofili. Pra kanë ngacmuar seksualisht, mund ta kenë ngacmuar me fjalë. Unë nuk e kuptoj se nuk jam jurist. Në qoftë se ti hyn tek seksualiteti i një fëmije, a është ngacmim seksual i një të mituri? Absolutisht. A është pedofili? Po. Absolutisht që po. A janë vepra të turpshme këto? Jo, jo thjesht vepra. Me të mitur. Po, absolutisht që po. Edhe kjo lloj indiference mua më shokon. Ky lloj injorimi më shokon. Në qoftë se ne si nëna, le ta lëm profesionin mënjanë. Nuk jemi as gazetar, as inxhinier, as profesor, as pedagog, as teolog, jemi nëna, jemi baballar, jemi daja ose xhaja, në qoftë se s'jemi të martuar vetë. Dëgjojmë një histori të tillë dhe e hedhim sikur të mos kishte ndodhur asnjë gjë. A kemi a jemi ngurtësuar në zemër deri aty?